se pari të shërti falenderoj gjithë komandantët dhe luftëtarët e UÇK-së se ju kanë përgjigjur pozitivisht ftesave për intervistim. Çdo moment që vjen një ftesë e tillë, edhe në adresën time me përgjegjësi më të lartë morale, kombëtare, politike, kushtetuese, ligjore, një mundësie të tillë, një ofertë, një kërkesë të tillë, do t'i përgjigjem. Me transparencën e plotë. Dhe ftoj gjithë ata që ftohen t'i përgjigjem. Së përket grevave të mesimdhënësve, punëtorëve të shëndetësisë, unë i kuptoj vendimet e qeverisë Kosovës, respektoj të drejten për protest dhe grev, por inkurajoj palët për dialog social. Jam kundër veprimeve të njanshme, të kujdo qoftë. Pra, insistoj, inkurajoj palët për një dialog social. Unë ata njerëz ku punu gjatë, i një, jë njerëz mirë, kur t'ulesh, merresh vesh me ta.